Të gjithë kemi parë një gjarë për më parë, apo jo? Por si fluturojnë disa prej tyre? Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Në rregull, në mënyrë rigoroze gjarprin fluturues, në të vërtet nuk fluturojnë, sepse ata nuk kërcejnë në lartësi gjatë aktivitetit të tyre. Si do qofë në gjunglat e Azis jugore dhe juglindore, ata dihet se rrëshqasin duke u përplasur nga pema në pem dhe ata e bëjnë atë me qëllim. Në një përpjekje për të kuptuar mekanikën pas të ashtu quajturit fluturimin e tyre, shkencëtarët nga Universiteti Virginia Tech kryen eksperimente të brendshme me gjarprin të gjallë. Sa po ta shikoni ju dhe të pyesni si e bën atë, tha autori kryesor Isaac Jetson. Atëherë ideja se kjo kafsh mund të fluturoj është shumë shqetësuese për njerëzit. Të gjithë gjarprinë valzohen ndërsa rrëshqasin për tokë, por gjarprinë fluturues e bëjnë atë në ajër. Një hipotezë pse ndodhë kjo, ishte se valzimi ishte një model lëvizjeje bazë që ndërtoj në gjarprinë për miliona vjetë, por studimi zbuloi se lëvizja në të vërtet i ndimon të gjarprinë gjatë fluturimit të tyre. Duke përdorur kamerë me shpejtësi të lartë, ekipi filmoi gjarprinë që rrëshqisnin nga një kull në një pemë të stimuluar. Pamjet u përdorën për të krijuar modele 3D të gjarprinjeve në fluturim nga çdo kënd, duke lejuar ekipin të identifikoj dy veprimet kryesore të bëra nga gjarpri gjatë fluturimit. National Geographic shpjegon se shkencëtarët ende nuk e din saktësisht pse fluturojnë gjarprin fluturues. Por ka të ngjarë që aventurat e tyre të nxiten nga përpjekjet për t'i shpëtuar grabiçarëve, për të lëvizur midis pemëve pa shkuar në dyshemen e pyllit ose për të gjuajtur pre. Ka 5 specie të njohura të gjarprit fluturues të gjetur nga India perëndimore në arkipelagun indonezian dhe ato mund të rriten deri në 4 metra gjatësi.